Pas miliona kopjeve të shitura në librarit e mbar botës, 50 jetë e Grey tashmë pritet të kenë një sukses edhe më të madh falë realizimit kinematografik. Ashtu siç ishte parashikuar, traileri zyrtar i filmit 50 jetë e Grey është publikuar më 24 korrik. Dy protagonistët e këtij filmi janë aktori 32 vjeçar Jamie Dornan dhe vajza e Melanie Griffith Dakota Johnson, 24 vjeçe. Traileri shoqëron nga shumë skena të nxehta dhe sensuale. Filmi pritet të lançohet në kinemat botërore më 14 shkurt të vitit 2015. Historia romantike nis me një marrëdhënie në duke të pamundur mes një studente jetëre dhe një biznesmeni të famshëm, ku studentja zbulon dëshirat e saj, por edhe të fshehtat e shumta të partnerit. Nga mediat britanike, protagonistët e librit 50 jetë e Grey janë krahasuar me ata të Twilight Saga, të ftohtë dhe emocionalisht të shqetësuar, ku një mashkull protektiv bie në dashuri me një vajzë të mërzitshme. Kritikat nuk kanë munguar as për realizimin e filmit, por këtë herë ato nuk kanë qenë rreth historisë dashurisë dhe emocioneve të protagonistëve, por rreth skenave erotike, të cilat janë cilësuar me përmbajtje sadomazokiste.